Mirë se erdhët. Përshëndetje. Kjo ka ngajshën ka shumë qetësuese, shumë relaksuese. Ç'kemi? Shikoke. E sa bukur sa shkoka. Dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të Trokit, është e premte, do të jemi te orën 14 sot, po ju e dini që ne nuk gënjejmë. Kemi 1 milion arsye për të qëndruar edhe 30 minuta më shumë në këtë transmitim me ju, nga Kyças deri në fund. Deri në fund, sepse sot kemi dy inserte të tjera shtesë nga çdo ditë si zakonisht. Prandaj jemi deri në orën 14, kemi spotlight nga New Generation të Katerina Zoton që vjen me sugjerimet e saj. Shkoa për t'i falendëruar miqtan të New Generation, por jo vetëm kushdo që na ndjek, bizneset që na bashkohen, për sa i përket hapësirës së Telequicit, bizneset që suportojnë këtë program, Vodafone Albania, faleminderit shumë për suportin e jashtëzakonshëm si sponsor general i Trokit, por dashuria pasaj e madhe shkon për ata që telefonojnë në 069 92 92 4 6. Ku është gongu? Kur të doje, zyrtarizon David Geta gongun. Hajde, nxirë një gongu, atë numrin edhe bërë një atë gongun. Që ta di njerëzit që nga këtë moment mund të marrin. Edhe kur ne nuk e përmendim numrin e telefonit, nuk ka problem, ju mund të vazhdojnë të telefononi. Edhe kur futin e transmitim nuk hargjone asgjë, sepse ju marrim ne, kështu që mos e zini telefonin, pasi ta keni rezervuar telefonatën. Ndërkohë do të jemi edhe në të premten e personazheve. Ja, ku është numri i telefonit ku ju merrni gjatë gjithë kohës për kutinë e zezë, për filmat shqiptar, cilat janë shumë pranë rezultatit final, lojën me fjalë apo edhe puzzle, personazhet e transformuar në puzzle. Ej, po kemi harruar të prezantojmë njërin, më duket. E prezantuam, më përshëndetëm, u salutuam. Ciao Brenton. Chef Brenton. Është e premte, është dita jote e preferuar e javës. Hajde, energji. E premtja e frutave të detit, duket. Kemi fruta deti, kemi kuskus, kemi bizele, kemi misër, kemi speca. Ananas kemi se nuk pas kalojnë çopave. Anastas, jo, Anastasia nga mëllon për të honon. Jo, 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 po ti, mos i nxirë gjitha dhe shi. Mos i nxirë gjitha. Edhe me shumë shie. Është letë, është letë, sepse është premte, na duhet shie, premte na duhet shie, por edhe vitamina, pavarësisht se jo një sasi e rëndë. Edhe jo në gjë shumë vështirë, diçka të lehtë që nuk është se ju lodh shumë ta bëni, që t'jeni të gatshëm për nga ora 9-10 dilni edhe. Edhe ne do të presim me dashuri. Brenton gjithmonë në kamera ka të pjesën që mos t'jeni të rënd kur të dilni. Është normale, do kërcesh. Do dalësh, do bësh ndaj muhabet. Do të jesh i lehtë. Po fix fix fix. Stomaku duhet të jetë i lehtë, mendja duhet të jetë aty për aty kështu esëll për të shkuar pastaj për të argëtuar në fundjavë me miqtë, me keshat, njerëzit e zemrës me këtë që doni. Falenderoj shumë edhe Bulgarini për veshjetime. Faleminderit Bulgarini me që u quajtë. Falenderoj shumë Niko Komanin. Do të kemi edhe hapësirën e tokut të personazheve VIP, Aurel Tëdhimi dhe Denisa Gjeza do të vinë atë rrëfejnë se si është mbjetosh në këtë treg mes hip-hopit, muzikës popullore, mes zhurmës, komerciale, komercit, njerëzve që punojnë në teatrin Opa Zbaritit, Aureli po ashtu është edhe të Nora Tije. Do të shohim se si a dalin këta dy personazhe të jenë në treg, familjare dhe jo vetëm. Bëhemi gati të ikim? Bëhemi gati, ndërkohë shohim pak City Fitness. Më duket se sot apo është djali, kush është goca? Kan yoga. Gocat kanë yoga. Ska letër që kërkove, ti mund ta shohësh çfarë ke? Që të hyjë në punë ndonjëherë. Çfarë kemi? Urdhëro, City Fitness. Të mirë, City Fitness janë. Hajde shohim City Fitness dhe yoga. Përshëndetje, jemi sërish në emisionin Trokit dhe përsëri në ambientet e City Fitness Club për një seancë tjetër yoga. Sot kemi bashkë Adelën që do tregojmë disa ushtrime që do tonifikojmë më shumë pjesën e krave, do fokusohemi dhe me thonë ke pjesa e krave. Dhe vazhdojmë. Vi në gjuj, këmbët hapur sa gjërësia vitheve, zjasë ma e të gishtave të këmbëve, ulemi para, hapim krarorin, qojemi lartë, ulemi poshtë, ngrej pak fare vithet lartë dhe shtyhemi mbrapa. Marrim frymën vi në gjuj, gjithmonë dora poshtë supit, ulemi para, hapim krahërorin, ulemi para, nxjerrim frymën, shtyhemi mbrapa. Edhe njëherë përsërisim të njëjtën lëvizje në gjuj, forcojmë mirë muskujt e barkut, ulemi para, hapim krahërorin, ulemi poshtë, vi në gjuj, shtyhemi mbrapa. Shkelim gishtat e këmbëve dhe vi në gjuj, ngrej vithet lartë.
vinë plan. Ulim dorën e djathtë poshtë dhe dorën e majtë. Ngrej dorën e djathtë, dorën e majtë. Ulim gjunjt poshtë, zgjasim majtë e gishtave të këmbëve, dorën e djathtë, ulim poshtë ndërmjet dorës majtë. E prekim supin poshtë edhe kokën e prekim poshtë. Ja. Qohemi, pozicionoj dorën para, shkelim gishtat e këmbëve, shtyj vitet lartë, vinë e plankë, trupi drejtë, forcë muskujt e barkut, ulim dorën e majtë, dorën e djathtë, qëndrojnë e plankë, dora majtë lartë, dora djathtë, ndalojnë e gjujë, zgjasim majtë e gishtave, pusim dorën e majtë, ndërmjet dorës djathtë. Vinë e gjujë, edhe njëherë gishtat e këmbëve poshtë dhe shtyj vitet lartë. Kontrolloj pak frymarrjen. Dy akoma. Përthyj pak këmbët. Ecim duart mbrapa, dora djathtë, dora majtë, dora djathtë. Bashkoj të dyja duart, mundohemi që të lirohemi para. Qohemi me nga dalë, drejtoj duart në majet gishtave para. Qëndrojnë këmbët e hapura, me nga dalë, qohemi larë. Hapim duart. Drejt. Shtyemi nga e djathta. Ulim dorën e djathtë, ngrej dorën e majtë lartë. Qohemi. Shtyemi nga e majta, shkojnë vithet djathtës, ne shtyme trupin majtës, lëshoj dorën e majtë, dorën e djathtë lartë. Hapim pra arorin, mundohem që të qysh shpatullat sa më mbrënda, që pjesa e trupit para të shëndroj drejtë. Shofim dorën lartë, në që si dhe në qafa, shofim dorën poshtë. Qojmë me nga dalë. Ulemi poshtë, të dyja duart para. Edhe njëherë lidhim duart. Prekim poshtë, gjyroj frymarrjen, marim frym nga hunda, nxjerrim frym në të njëjtën mënyrë nga hunda. Kapim këmbën e majtë me të dyja duart, ngrej lartë. Hapim dorën e djathtë, krahërori para, shpina drejtë. Hapim këmbën nga e majta. Të dyja duart para, ke këmba dhe me nga dalje ulim poshtë. Zjatim edhe njëherë para dy këmbëve. I përthyjmë me nga dalë. Dhe lirë pak shpinën të dyja duart poshtë gjurit. Shtyemi mbrapa. Ndimoj edhe me duart, ngrej duart para, shtyemi mbrapa. Nxjerrim frym duart lart. Hap. Para. Lart. Edhe një herë. Para. Lart. Bashkoj duart lart. Liroj këmbët anash. Nxjerrim frym para. Namaste. Ja kemi nisur me yoga, ne bravo, jemi në Tokit, do të jemi deri në orën 12, por saroni ora tani është 11:17 minuta. Ju mund të telefononi në 069-92-92-646 për të parë personazhin në ekran e për të pasur një ngacmim nëse është shqiptare huaj. Kam përshtypjen që këngëtarja në fjalë rikthehet prapë në puzzle, është një këngëtare e cila kemi thënë është kilometra larg Shqipërisë, ja më konfirmon regjia tani, ta shohim. Po, është kilometra larg Shqipërisë. Kjo është këngëtarja në foto, por secila thjesht duhet të telefononi. Këngëtare ishte huaj, domethënë.
nuk është as amerikane, nuk na thej asnjë gjë. Duket se kjo është ajo për cilën morën njëherë në telefon dhe than, meqense the që ajo është amerikane. Edhe normalisht nuk kishte thënë asgjë. Nuk kishte thënë asgjë. Atëherë, sa i përket horoskopit. Kemi një shpjegim. Kemi një shpjegim të vogël përpara se të nisim ta lexojmë. Sot kemi këshillën e fundjavës, duke qenë se është e premte dhe ne nuk kemi këtu as të shtunën as të dielën. Pra, sipas shenjës suaj, kjo është ajo që duhet të mbani parasysh. Nëse jeni dashi, mos nxitoni për të marrë vendime. Këtë fundjavë nuk do të rezistoni dot ndoshta dëshirës për të marrë disa vendime, sidomos në fushën familjare, por një Saturn i cili nuk do të sillte pasoja të mira, ju paralajmëron që të ulni ritmin dhe të prisni edhe pak për të marrë këto vendime. Mirë, nga dashi, do të shkojmë tek një tjetër shenjë, ju e dini, e dyta është Demi, e do të flasim pak për një situatë që Demi në raste të mira apo të keqe bën gjithmonë fut pa kundët aty ku si takojnë, merret pak me ndikime tek të tjerat aty ku si takojnë, por është koha që ju të vini në lëkurën e tjetrit, të kuptoni që ndonjëherë ndërhyrjet tuaja janë edhe të dhimbshme, kështu që kujdes, çfarë do të bëni këtë të shtunë të deri teksa Sara tha që ne nuk kemi në ekran, po nëse ju merr malli mund të shkoni në YouTube. Sepse bota është thjesht me rrota dhe mos i fusni hundot aty ku nuk duhet. Mos i fusni hundot dhe lidheni gjuhën, ishte fjalia e dur. Mirë, jemi tek binjakët, të falni sa më shumë nga dashuria juaj. I keni munguar paksa shtëpisë apo partnerit, nëse jetoni larg këtyre, e mira do të ishte që të riktheheshit tek ta këtë fundjavë dhe ta shpenzoni të kohën bashkë, pasi do t'i bënte mirë të gjitha palëve. Sigurohuni të qëndroni pranë këtyre këtë periudhë dhe jo vetëm, por sa herë që të keni mundësi. Mirë, do të shkojmë tek gaforja. Hajde na lexo pa gaforen. Sugjerim për gaforen, do të hiqni dorë nga sjelljet kapriçoze. Do ta teproni. Ky nuk është vetëm faji gaforës, por edhe për shkak të hënës. Gaforet femra e kanë zakon këtu. Ashtu ë, bëhen shumë kapriçoze. Më shumë se sa meshkuj. Ndikimi i hënës fatkeqësisht të fundjavë do t'ju bëjë të jeni shumë kapriçoz, por kujdes se po e tepruat do të mërzisni shumë ata që janë rreth ju, miq, por edhe familjarët. Po ta hash një pizzë kapriçoze apo jo, nuk ka lidhje. Ç'është kjo? Nuk e di. Ma lezosh një gjyreshë më para se të shkojmë të tjetër të fizim. Okay. Super, tani bëj veshët 4. Nuk diskutohet. Dhe gjo luanin të nësë. Pizdoja unë. Pizdoja, po pritë. Pas orës një gjys, hajde. Mbaj parasysh këtë fundjavë që mos të rikrijosh skenare të vjetra. Duke qenë se luanët janë dier paksa melankolik këtë javë, Ermal, nuk e di për ty, në shumë mundësi do duan të rikthejnë paksa nga e kaluara të tashmes së tyre. Mos e bëni të dashur luan, madje duhet thënë se ka ardhur koha për të parë përpara. Mos e vini qetësinë e fundjavës t'ju bëjë të kërkoni argëtim në vende të gabuara. Bravo Sara Gjergjeni. Nuk e di se në çfarë kuptimi e ka thënë këtë Paulo Fox, por ti gjithsesi mbaj parasysh. Mos e mbaj mendjen nga e shkuara, ethni përpara. Hajde të vigjërojmë. Nuk kujtuaj slogani zgjedhjeve, siç ka qenë një përpara për Shqipërinë. Ka ishte shumë i frikshëm kjo këshilla për vigjërojmë, ishte shumë i frikshëm. Do të ta lexoj unë, kuptova Sara Gjordeni, e kuptova. Atëherë, vigjëresha Aka në klapa Sara Gjordeni. E ke imo, Aka. Shini ndjenjat dhe mendimet tuaja. Hëna e plot në shenjën tuaj kanë nxjerrë në pa edhe disa prej anëve tuaja të errta. Flasim këtu për ambicie të shtuara apo edhe mendime për të shkelur, çfarë gjeni përpara. Bëni mirë t'i fsheni këto mendime edhe nëse i keni, pasi nuk do të ndikoni për mirë tek njerëzit që keni pranë, sidomos këtu donte të dilte Sarja tek partneri Sarja. Apo partneria, se kisha edhe partneren. Thuhej. Që duhet të rrini me gojën kyçur, se nëse flisim, po, do bënim ndonjë dëm. Keca dëshirë për të shkelur mbi të tjerët, nuk është normale kjo. Ore, prandaj kam filluar vishëm edhe me telefonin në këtë kohë, duke që kur ishte hëna e plotë me shigjëresh. Atë që e një ti, që e një ti. Ndërkohë, mi keshta që në ndjekin që janë më të dedikuara se meshkut për të qenë të sinqertë, pavarësi se ne këtu në studio erë pasere kemi miqë të tonë edhe meshkut kujdesen shumë, por... Për këte insertin tu është dhe vërtet që më shumë interesojnë. Dominohen nga zonjushat, zonjat. Ndaj kemi dhe Brikena. Pa tjetër, shojmë pak Brikena Gjigjon, e cila është ditologja jona, e vin me këshillat e saj çdo ditë, le të shojmë se cila është dieta për ditën e sotme dhe kthehemi. Mirë se erdhë të dashur miq në recetën e ditës së sotme. Mos dilni nga shtëpia pa marrë mëngjesin. 120 g kost, 30 g biskota integrale, 15 g bajame dhe mund të shtojmë fara kia, suzam, lini, çfarë të dëshironi ju. Në vaktin e zemrës 150 g, 200 g frut, kos 125 g ose një cappuccino 125 g, 130 g. Vakti drekës sot kemi salmon. 120 gram, 150 gram, 120 gram për gratë, 150 për burrat, ka një nivel të lartë të yndyrave të mira, është shumë i shëndetshëm për organizmin. Në qoftë se duam, e fusim në furrë me pak qep dhe domate, e shoqërojmë me 150 gram, 200 gram perime.
dhe 50 gram karbohidrat kompleks. Sa më integralet jenë, aq më pak e rrisin ato sheqerin në gjak. Vakti i zemrës, një portokale, 200 gram. Në dark, 120 gram patate, mund ta pjekim në furrë përpara bashkë me lëkurën të pastruar mirë. Dhe pastaj, e nxjerrim nga furra, e pastrojmë mesin e patates dhe brenda i vendosim pak pul, perime, fara të ndryshme, një salcë që mund ta ndërtojmë me pak kos, vaj, piper dhe e vendosim edhe 10 minuta të tjera në furrë që këto të bëhen si një substancë e vetme. Ju faleminderit. I kena me salmoni që na propozove sot, ne të kemi 10 herë më shumë xhan se ditët e tjera. E ku do të dalësh me këtë ti? E jashtëzakonshme, brikena e cila nuk mungon çdo ditë. Mbi gjitha nuk mungon as trokit. Për te propozimeve, jo, unë do të qëndroj me trokit, kështu që faleminderit briken. Të vazhdojmë me peshorën se le ditë veçoresh apo tani. Po tani peshorët ta gjojnë pa horoskopin e tyre. Po mirë tani bëj. Shilla për fundjavën për peshorët. Mbani parasysh, bëni një plan pune. Po ju shpëton pak se situata ngaduar për shkak një marsi që po bën Lora. Sidomos nëse jeni e pror, merrni kohën tuaj këtë fundjavë që të shtroni në thonjza, thuhet letrat mbi tavolinë dhe të bëni planet për katse, se si puna duhet të shkojë mirë. Kur të riktheheni hënë, siguroni që të vendosni secili në vendin që i takon dhe të jepni urdhra të reja. Në ka njerëz që punojnë fort janë pa diskutim akrepët, ndaj ne ju këshillojmë yjet as una Sara të qetësoheni, sidomos nëse i përkisni moshës nga 30 deri në 40, keni pasur një javë shumë të ngarkuar, ndaj e shkoa të relaksoni, të shtunë të diel, ta shikoni një ilaç për qetësimin tuaj. Yes, sa shpejt e përmblodha akrepin, more, je bërë kështu ekspert fare në horoskop. Shigjetari, kultivoni pasionet tuaja. Okej, okay, është e rëndësishme që të jetoni jetën ashtu siç ju vjen dhe ju shigjetar dini ta bëni më së miri, por është ta ka ardhur koha që edhe zhvilloni apo kultivoni talentet apo pasionet tuaja. Këtë fundjavë mund ta bëni këtë gjë duke frekuentuar vendet të cilat i nxisin këto pasione apo edhe të regjistroni në institucionet për katse thotë për të zhvilluar për të vazhduar zhvillimin e tyre. Shumë interesante, shumë specifike. Jemi tek Brit Japi, vazhdojmë të jemi në Zodiak, vazhdojmë të jemi në transmetim drejt për drejt 11:25, ju na shikoni edhe live stream në intv.al/livestream. Ne do të flasim pak për Brit Japin, mbani kokën lart, ka shumë njerëz pranë jush që duan t'ju mërzisin, kanë shumë njerëz që po përpiqen të sjellin disa fjalë të këqija në vesh, tipike kjo e jona, por nuk do të ndikoni absolutisht, madje me kokën lart do të ecni përpara edhe këtë shtunë e të diellit. Bravo, jemi tek ujori, jemi pranë fundit. Këshilla e fundjavës është udhëtoni. Yjet e dinë. Yjet e dinë se sa të pavarur janë ujorët termal dhe se sa shumë dëshironi që të bëni një udhtim kohët e fundit. Çfarë ju pengon? Mund të zgjidhni një vend pranë shtëpisë suaj dhe të qetë ku mundësisht shkoni vetëm për të dëgjuar, kështu edhe nevojat e shpirtit apo trupit tuaj. Nga diela e tutje do ta rinisni vitin sërish me energji të reja. Që një kokë forti. Un kokë fort. Totali koka jote na. Po janë peshqit ata sot, nuk jam un. Po. Në fakt ishte e brendshme ime që reagoj kështu për Sarën, nëse do të ishte peshit. Mos u tregoni kokë fort të fundjavë, ju e teploni her pas here me kokë fortin tuaj, jemi këtu. Kujdes, ata që janë pranë, sidomos partneri apo partnerja do të mërzitet, do të ndikohet nga kokë fortësia. Por gjithsesi mes miks ultimeve nëse s'doni, po, nëse s'doni. Mes, jo, po marr tani rezumet të gjithëve. Relaxit, yes. Unë zgjedh të jem sot një akrep që don të relaksosh. Ti çfarë zgjedh ti jesh sot? Zgjedh të jem një ujor. New York që donte të udhtonte. Edhe unë e harrova. Dua të udhtoj me ty. Ashtu dhe. Ç'të bëj? Ndërkohë që më lejoni të udhtoj tani me Sara Gjordeni. Në një kënd tjetër. Me vajzën që kam afër, po që zota kem tani afër. What do you mean? Ekran ajo. Vërtet prap, unë jam prap. Po, po. Shkojmë tek Sara dhe këshillat e saj dhe rikthehemi për klasifikimin. Për shumë pak. Mirë se erdhën në rubrikën time, sot do të flasim se si mund të zvendësojmë highlighterin tonë të preferuar me xhixat të cilat mund të krijojmë efektin pasur tek thonjt. Pra, për ato që nuk e dinë, këto janë xhixat të cilat vinë në këtë formatin e vogël. Sot do t'ju tregojmë se si mund ta zvendësoni highlighterin tuaj me këto xhixa. Kemi marrë ngjyrën gold, kemi gjetur një ngjyrë e cila nga e verdha, duke qenë se lëkura ime ka undertone rose. Ju mund zgjidhni cilën do ngjyrë që preferoni, nuk ka problem. Atëherë me një fushë të tillë në formë e rashke. Merrni pak nga produkti, sidomos tek tapa, aty është sasia e dur, nuk ka as pak, nuk ka as shumë, kështu që shkoni me furçën tek tapa. Dhe filloni të aplikoni në pjesën ku ju përgjithsisht aplikoni highlighterin dhe shikni se që tani kemi efektin e highlighterit. Për të mos tonë pak më të theksuar, pasi xhixat janë në
intensitet më të lartë tek cizat e thojve dhe kështu të reguam se si mund të asvënconim highlighterin tuaj të preferuar me cizat e thojve. Sigurisht i gjeni në për dyqane profesionale, mi gjitha të ju dhash një këshill se si mund të asvënconi highlighter ose se si të kryoni një highlighter tjetër i cili është pak më i theksuar dhe më intensive si ngjyrë se sa highlighter ju e zakonshëm. Pash do të qemi putat të tjetër me një trik tjetër. Sa më përqyë e flokë të mitë e kjo punktatë. Po diskutonim, duhet të kesh të këndi shpisë të ndë një foto të ndë, ku ke qene e voçkë, jepi pak jetë shtëpisë simbolike të ndë, jepi. Këtë drejtë. Printoj edhe jepi. Ka shumë të drejtë, Ermali, për këtë janë, bravo, Ermali, nuk e kësha menduar. Po gjeja të sanë e voçkë të rturin me nerva, vendosë aty të mure. U s'ka pasur dhëmë fare, për tajsë më bëni shumë foto kur kam qërë me vogë. Shkoj që në shpetë ke njecur me konë, nëse është Sara, apo unë, apo Brendi në vendin 12, binjako të ujori, kush? Shënja më me pak fatë ditës është akrepi. Relax, e qudit që me... Nuk e dip se brënda te e di që do doje që ti ishte. Bricjapi në vendin 11, ullëta. Bricjapi jo, ishte qëndroni krenar. Në vendin 10, dashi, që duhet i merë një vendimet pas pak kohë. A me më tarë njëse mjata në Sara, mi qëresha në vendin 9. Ecim. Gaforja në vëndin e 8 e në vëndin e 7, shohim peshit. Për të parë, Demi nuk është një qitur me vizhëreshë. Shkojmë tek Demi, ja, sa po e ndjeve, në vëndin e 6, shkojmë në 5 vëndet më të nxehta, ujori, e nisim, ujori kishtë ultime tani. Po, në vëndin e 4, shigjetari, e, me sa duke që ka një luft me smeje binjakve, luani në vëndin e 3, në vëndin e 2, peshorja, dhe në vëndin e parë, është prapë, ju thashë që përgatitur një deri nga mesi javës tjetër, është rënditja e planeteve shumë e favorizuar për binjakët. Bravo, binjakët, bravo. Keni një mërëqur shumë të mirë ju, që që... E, punjava sot, e? Mirë, do këta sheni. Do të shkëputemi, sepse gati i ka Brenton të gjitha... Edhe unë jam gati të shkojnë në kuzhinë. Të gjitha që farë? Instrumentat muzikorë, këte e dishë të vëzuashtë. Ushimet për bërë si të shrimorë të gjitha janë gati, karkalecat janë aty, dëtin e kemi si e në Tiranë, varkën edhe ikim! Hajde!